Tet, përshëndetje. Mirë. Si je? Mirë, ja. Kemi ardhur në qytetin tonë. E kemi ardhur si antar departamentit Brain Gain, kemi filluar një tur të Shqipërisë, ku po dëshirojmë të ndihmojmë kandidatët e Partisë Demokratike në këto zgjedhje parlamentare dhe sigurisht qytetin e parë nuk mund të mos e fillon nga Shkodra, qyteti jo. Një prej themeluesve të departamentit Brain Gain, ata që nga Dika Elba, një prej kontributorëve më të mëdhenj dhe spikatur të departamentit. Faleminderit. Ndihma e parë është eksistencën e departamentit. Pa e departamentin s'do kishim. Unë do doja ta filloja, Tet, me këtë flyersin tat, fletushkën tënde, sepse më ka bërë shumë përshtypje. "Beso vetin, voto Tet." Është një prej sloganeve më të bukura që kam dëgjuar prej shumë kohësh dhe do doja që ta shpjegoje pak kuptimin e tij. Atëherë kjo zatu një bisedë në taksi, ku shoferi po ankohej si shumica e shqiptarëve për gjëra që nuk shkojnë edhe në të tjera, pa mundësinë për me ndryshu sistemin. Dhe tha: "Këtu shitet vota", tha, "këtu nuk mundesh me avancu, nuk mundesh me ndryshu asgjë, sepse këto në fund ditës e blejnë votën. Kanë aq lek, kanë bërë shumë lek, sa që e blejnë votën." Po mirë, më i tham unë, pse mendon ti se ai që e blen duhet me gjetë dikën që e shet votën? Pse ndodh ky fenomen? Po thot sepse shqiptari nuk beson vetin. Nuk beson vetin dhe kur nuk beson te veti, automatikisht ai pranon vjedhjen, pranon kriminalët në parlament, pranon mos përfaqësimin, pranon gjithçka, sepse nuk ka besim te veti. Dhe mu më limi kjo idea dhe thamë: "Beso vetin, voto Tetin", sepse e diskutuam edhe me një grup miq, domethënë, ndërkohë që po vishin ide, dhe më ndaj na bëm edhe pjesën gegnisht që shkohet edhe me rim, "Beso vetin, voto Tetin", dhe besimi te veti, bashkë me besimin që jepet Tetit, unë besoj që bëjmë një A është një bashkimi i besimit që individi ka ke vetja dhe besimi që ti ke në kauzën tënde. Pa ndërthurje, shpresoj dhe nesër në parlament. Unë ty të njoh ka që nga fillimi për 2 vite e gjysmë, kemi bërë shumë beteja politike bashkë dhe pa dyshim që për mua një prej forcave më të mëdha e tuaja është pasioni që ti ke, zjarri që ke në debatin publik dhe me një lloj fisnikërie, dinjiteti të përhershëm të debateve. Ti në këtë betejë elektorale, cilat mendon se janë forcat e tuaja, vlerat e tuaja që ja vlen të përçohen dhe që duhet të shkojnë tek qytetarët e Shkodrës? Po me pa edhe kuptimi që një me ndërtu bashkë, në fillim ishim diku te 5, 60, 70, dhe sot kena arrit afër 100 persona që besojnë pak a shumë tek e njëjta filozofi pune, gjë që nuk ishte ndodhur kurrë më përpara në Shqipëri, në politikën shqiptare. Departamenti Brain Gain është risi përveç se në Partinë Demokratike në gjithë politikën shqiptare. Dhe forca që unë kam pas në tanë këtë rrugëtim të marrë dhe hyrë, pa kanë andrrimi në andrru, forca me andrru, forca me andrru të pamytëna. Dhe i kena provu këtë eksperimentin ose eksperiencën tonë, por e kam provu edhe në rrugëtimin të. Unë besoj që momentin që njeriu beson të diçka, andrron të diçka, Zoti ose situata, ligji tërheqjes, ti ofron edhe mjetet për me arrit atë gjë. Dhe forca jeme më e madhe është me andrru. Unë, për shembull, po tregoj një rrugëtim temin profesional. Masi kisha kryer shkollën e inxhinierisë ndërtimit, që nuk ishte pasioni që thoni që theti, nuk ishte pasioni jem. Pasioni jem ishte politika, historia, njerëzit, pra ana marrëdhënia sociale dhe në atë periudhë punosha, pra kisha një rrogë mirë, menaxhosha diku tek 20 25 persona. Kisha një jetë krejtësisht qetë dhe zgjoha dhe kish krejtësisht rahatin teme, sepse androsha për me jetu pasionin tem, që ishte politika. Dhe i kanë Francë, po për me financu studimet e mia në Francë, më desh me punu, me shpërnda pica, me pastru peshkur, pa, janë krejtësisht punë dinjitoze, por janë punë të vështira në krahasim me punën që bësha dhe punë që nuk paguhen aq mirë. Sidomos kur u duhet e kohë edhe për me studiu edhe për me punu. Pra, kjo ka qenë forca jeme më e madhe, andrrimi. Dhe ne kena përçu edhe nëpërmjet departamentit Brain Gain, në këto 3 vite kena përçu që po e andrron diçka, atë e realizon. Dhe në Shqipëri besoj që pa nevojë për politikan që andrrojnë, sepse është bërë gati e pa mujtën një Shqipëri ndryshe. Ti ke disa muaj që në fushat, e që ta kujtojmë, ke marrë pjesë edhe në primare, ke dalë fitues për këtyre primareve dhe tashmë kërkon votën e qytetarëve, gjithë qytetarëve të Shkodrës. Si ndihesh ti pas gjithë këtyre muajve të kësaj fushate dhe cila mendon se janë vështirësitë e mëdha që ke hasur apo që do hasësh në vazhdim? Një ndër bisedat që kena pas bashkë më thoshe është maraton, është rrugë e gjatë, kështu që ruaj energjitë, shpërndajnë proporcionin e duhur. Ajo që më habit mua është se si energjia në vend që të ardh me ra, or të rrit, si më thënë, dhe besoj forca kryesore është adrenalina që t'jep ka fushata, kur bëke fushat për me qenë vetë pjesë e garës, sepse në për fushata unë nga marr pjesë qysh 14 vjeç, po për herë të parë bëj fushat për vetin, kërkoj vot për vetin, për Tetin. Edhe. Besoj që ajo adrenalina që kje pa fushata më ka dhanë shumë energji dhe besoj që do ta çoj deri në fund maratonin. Por po edhe ato vështirësitë e veta, të cilat kryesisht për mendimin tim është mentaliteti, po mentaliteti i dorëzimit që haset tek njerëzit. Fakti që nuk bëhen, është e pamundur ose janë gjithë njësoj. Dhe ne si brez, pavarësisht se jena brezi që kena lind në demokraci, jena rrit në demokraci, dhe ky është fati për Shqipërinë, besoj se kena një brez clear që është gati e kontribuar për politikën. Jo thjesht nga spektator politik, se majnë disa ngarkesa që nuk na takojnë. Ne kena diskutu shumë edhe te departamenti pjesën e lidhjes midis brezave ose pjesën e refuzimit të mesazhit që këtu nuk është pa asgjë 34 vite. Ne emisionin kena për me çu më larg, por besha për me shpjegu që nuk është se s'është pa asgjë në këto 34 vite, pavarësisht dëshirave që pa populli shqiptar, pavarësisht pamundësinave me pa ndryshe, ne kena arrit, si më thanë, me përllu një anë. Tet, cila është gjë e parë që ti do bësh me 12 maj nëse zgjidhesh deputet kuvendues? Herë, gjëja e parë që kam e bë është diçka që unë e kisha defekt të politikanit në përgjithësi shqiptar, është momentin që ai arrin të fitore, fal njerëzve, e hup lidhjen me njerëzit. Dhe gjëja e parë është do të kthehem tek ata që i kam kërku vota. Jo vetëm tek ata që i kam kërku vota, po edhe ata që më kanë dhënë pa ja beku. Ose edhe tek ata që nuk më kanë votu hiç, sepse në fund ditës unë kam me qenë përfaqësuesi i qytetit, po kam me qenë përfaqësuesi i një zone të caktuar, por i shkodranëve, nuk kam me qenë vetëm përfaqësuesi i demokratëve, por fillimisht do ta filloj me njerëzit që kanë besuar te unë dhe më kanë çuar në parlament, sepse kjo lidhje jo vetëm që është një formë mirënjohje ndaj tyre, por edhe është lidhja për robin që do të marrën, no, puna jonë është me majt lidhjen me këtë kategori njerëzish, të cilët ti të kanë delegu, po them, pushtetin për me marrë vendime në parlamentin shqiptar. Kur ka të në parlament, ditën e parë kur ti jesh në parlament? Ditën e parë do të bëj betimin si Po në ditën e dytë atëherë, ditën e dytë. Ditën e dytë, javën e dytë, vitin e dytë në vazhdim, pra gjithë mandatit tem, po duke fillu qysh ditën e parë, ka me kenë mu fokusu te tre prioritete që unë kam caktu në mendën teme që i mungojnë Shkodrës, sigurisht duke shku paralel me programin e Partisë Demokratike, që është popullimi ose ripopullimi i Shkodrës. Po Shkodra të mos kthehet një qytet i madh Airbnb, po një qytet ku mundesh me punu, mundesh me jetu, mundesh me ndërtu të ardhmen tënde, pa forcimi i familjes, forcimi i ekonomisë, i bizneseve të vogla, pra ose bizneseve të reja, pra startupeve, ama u kthy një qytet ku mundesh me ndërtu të ardhmen. E dyta, është një qytet ku ti mundesh me studiu. Universiteti i Shkodrës është të të në renditje, cilësia e shkollimit, po edhe numri i studentëve që ndjekun Universitetin e Shkodrës, duke u kthyer një universitet që nuk shkojnë më as shkodran, dhe më, po thojmë, prej Malit Zi, Lezha, Kuksi, që kanë ardhur vazhdimisht në vite, një universitet që pa pas peshë të paktën për disa dekë caktuar. Dhe e treta, me hek nga kthetrat e krimit qytetin, që është qyteti i traditës, qyteti i kulturës. Dhe këto tre shtylla, pra jetueshmëria dhe ripopullimi, arsimi dhe qetësia, siguria, ku njerëzit të mos shkojnë tek vendet për me i siguru ambientet, për me qaj një hall, për me zgjidh një punë, për me marrë një borxh, po të jenë institucionet që t'i përgjigjen qytetarit. Këto tre shtylla unë do t'i ndërtoj duke insistu edhe mbrenda partisë teme politike që kam pas nesër pushtetin për mi realizu ato gjëra në lidhje me premtime që kanë bërë, por edhe në lidhje me çështje specifike që lidhen me Shkodrën, dhe kësaj pune do të shkoj deri në fund. Ky do të jetë angazhimi im qysh ditën e dytë, pasi të bëj betimin. Te do të falenderoj shumë, të uroj shumë suksese. Ne filluam këtë bisedë me "Beso Vedin, voto Tedin". Unë do doja ta mbaroja me "Beso Tedin, voto Vedin". Faleminderit. Faleminderit.